Kombëtarë shqiptare ka nisur punën për duelin me Spanjën, duel ky që do luhet ditën e hënë në orën 21 në Düsseldorf. Në konferencën për shtyp të ditës së sotme ishte i pranishëm Arber Hoxha, sulmuesi kombëtarës, ka theksuar se kuçezit nuk kanë asgjë për të humbur dhe se do provojnë gjithçka për gjithçka për fitoren ndaj spanjollëve, që do të sjellë më pas edhe kualifikimin për në fazën tjetër. Besoj që ndeshjen e parë nuk kemi bën mirë sa kemi bën ndeshjen e dytë. Me Kroacinë u qasëm ndryshe në ndeshje, shënuam gol. Pastaj morëm dy gola, po nuk u dorëzuam, shënuam edhe golin e dytë. Tash që domethënë kemi harruar ndeshjen me Kroacinë, jemi fokusuar për ndeshjen me Spanjën. Besoj që do arrijmë fitore. Po krejt e dim që Spanja ka një grup të jashtëzakonshëm, pra edhe po ndjen ndeshjen me çunat, ata bën një ndeshje të shkëlqyeshëm, edhe tash neve na mbetet me përgatitje ndeshjen për këto ditë që na kanë mbetë, edhe mu qas në mënyrën më të mirë të mundshme kur të futem ndeshje dhe shpresojmë që të arrijmë një kualifikim, pra. Asgjë tjetër përpos fitores na vjen për një kualifikim tutje. Spanja është e vetmja që ka siguruar kualifikimin si vendi i parë. Iberikët ndodhen në kuotën e 6 pikëve. Pas tyre vjen Italia me 3 pikë që fitoi kundër Shqipërisë. Në anën tjetër Shqipëria lë pas Kroacinë, edhe pse të dyja janë në kuotën e vetëm një pike.